Rudina Hajdari lëshon perlën e radhës, Rapraka, kryeqyteti i Tiranës. Rudina Hajdari, deputet e Partisë Demokratike, relativisht ka një karrierë të pak në politikë, por fal angazhimit të saj dhe mbiemrit të madh që ajo mban tashmë, është një nga figurat më të njohura në opozitë. Por deputeti Hajdari vjet shpeshherë në qendër të vëmendjes fal gafave që ajo bën gjatë fjalimeve politike. E tillë ka qenë edhe gafa e djeshme ku sipas saj. Lapraka është kryeqyteti i Tiranës. Deputeti Hajdari teksa fliste për tryezën e thirrur nga OSBE për reformën zgjedhore dhe ndryshimin e sistemit elektoral, lëshoi perlën e radhës. Deputeti ka folur për ndotjen e mjedisit në zonën e Laprakës, që sipas Hajdarit është kryeqyteti i Tiranës. Ndotja është e rëndë në mes të Laprakës, kryeqyteti të Tiranës, ka thënë ajo.